Kush ketë mundësi, çdo njeri, femnat t'i shkojnë Selës, burrat të më shkojnë mu, që është kërcënu dhe ka nejt natën pa gjumë nga friga, që Rasim Abdyli do t'i vrasin familjen e për kështu gjanash, si që ka thonë nëpër live, do të vras, do të bëj pip familjes, pip motrës, pip fëmijëve. Më kontaktoni, sidomos bë me jetu në Gjermani, më vini shumë, edhe sa më shumë njerëz shkojmë, t'jo bëjmë ka një vrejtje për kërcënim më bë. A di që do me thonë do ta pip familjen? Do me thonë do të vras. Pip familjen do të vras. Unë jam shumë i frikshëm, friksum. Ndihem shumë i friksum. E nga friga, jena detyru me reagu prej frigën. Tani për momentin jam në Norvegji, se s'po kam qef me hin në Gjermani, kam ra rreth, kena Danimarkën afër, edhe Hanoverin e kena afër, edhe po e luftojmë pak me zyze. Një çdo denoncim i juaj na kishte ndihmu se është kush njehet i kërcënum. Shkruani te Sela më shumë. Faktit për të cilin ne kemi shku me denoncu, mirë po ka dalë me na rrah edhe jena detyru me rrah. O çfarë është jaronit je, mërë ta trojti malli zot, mërë pa je i papa, mërë pa sharë. Jam i papa. Edhe o Sel. Të shonë Rasimin, më ka shoh gjithmonë. Më ka shoh gjithmonë. Edhe më ka kërcënu do të vrasë. Kur që kam thonë kam me të vrasë. O Sel, është e vërtet që unë e ti kena shku për me denoncu atë të policia, për mirë për na ka dalë përpara me na blloku, e na detyru me rre. Shka me bo, me na ose me na rra Rasimi. Me na rra Rasimi, na për vetë mbrojtje, se na kena kanë të shku të Inshallah policia. më men Rasimi, kërkon falje shqiptarëve, është më mirë. Që të qatë që po dojnë na, edhe kërkon atyve falje që ja ka shoh fëmijën, se nuk është mirë. Edhe unë e di me shoh, nuk e shoh kërkon, që që shoh Ti si e beqaj, kom thonë krejt femra që janë një të kërcënume me video, me fakte, me prova nga Rasimi, ti shkujnë Selës. Ti që t'ja qojmë edhe avokate që ne ka kërku. Edhe janë disa video ku ai xjerr tuba leksh, një kohë që shteti gjerman ja ka futur shok, se shteti gjerman i pagun shtëpinë atij sepse është me social. Me social. Me social ishte, edhe tani si ka mundësi një njeri me social ka tuba paresh? Wow! Po si o vlla me ja fut shtetit ku jeton? Zënam o vlla. O zënam o si. Inshallah më lidh men se shqiptar është, normal e dinën na këto, po nuk kam Kush është shqiptar? Ai Shqiptarët luftojnë me shpata, me pushkë, jo me kënd dorë. Jo me shoh familjen, Jo me fëmijën djep, se nuk i ka faj kërkush. Do të më mbledh mend se TikTok i ti qatë mend, se unë e di me i me shoh këtu për thonë, po nuk e shoh kërkon, po qaj që më shon. I takohet live, koft ma i fort, më rrejn. Shumë i bo. E kështu që e vërteta që thot Rasimi, A mundë me të kallzu pikën e dobt? Ku ka Sela, të me rre. Gjeni se pikën e dobt Selës. Në për kështu për kërë është shumë i fort. Për Zotin e madhu. Në që se do një mirëzu Selën e ka një pikë dobt. Jo si Akili me ra të themra me shëzet. Po, do të m'ja fut me sniper 1000 metra. Se po i afrove të kanë thakrat. Ju përshëndes se ju jeni tu sjell nëpër Zvicër. Ju rriti madhi Zot. E ju përshëndes me atë këngën. Shkoj shyta me mor brinat, la edhe Vesht. Ju përshëndes tanëve. E përshëndesim çunat që kanë ardhur nga ka kanë ardhur ata kush se harrova emrat. Në emra s'po kena kush po. Qytetin. Norvegji. Jo, jo, ata çunat që kanë ardhur në Zvicër, në cilin qytet? Ah, Deçani. Çunat e Deçanit. Ju rrit Zoti, ju përshëndesim me këngën Shkoj shyta me mua brinat la dhe vesht. Pa jo, kështë... Zoti mori op bift aty ata që kanë punë me mua, nga të mos më afrohen për Zotin se lulet ballit. Prej majt pallatit mujshë me gjujt. Po që më gjujtën me snajper, ja bëf Zoti halal, gjak që lypi një të mbrosi. Më është gjak që lypi, kë shkoj me lypi për një gjak. Për në vorr nuk flet njeri, o kuzho. Ai që desh nuk lyp gjak, po çohen njerëzit që janë gjallë me lyp gjak. Po bëj hallall tani. Ë? Jo të hallall ai që vetëm me sniper, po më më afro 10 20 metra, 10 metra ai shkoi poshtë. Unë që fini me veti e moj, veç edhe tani ta moj me veti. Hajde shkop. Pse s'po vim shkop në është respekt për Shkupin. Ju i zotë njerëz. Kështu që ju po ikim se për zotin atë shku me fjetë te hoteli se na lodh. Ju përshëndesim nga Norvegjia, nga vendi i naftës. Respekt për të tonë. Edhe shkruani Selës se që keni ndier të kërcënuar gjatë këtyre viteve nga Rasim Abdyli, njeri që jetonte me social e kishte miliona. Tregon pare sene që kërcënon e ofendon dhe të vras. Shqiptar, bane qirak Rasimin. Po, mirë tha. Po nesër atë punë e vet kanë. Lek t'i çojnë njerëzit ka donë, se hall ma të lehtë s'kam. Shqiptar, që ato problemi, që ato... Po, gjuni sa të doni për ne, për Zotin e madh veç gjuni. Vyp. Mos e vetni trunin. Për ne gjuni ku doni, mos e se na të marrë në me atë pjesë, po. Na kena hallet tona, qëllimet tona, që është duke shtirë, e thonë. Felem me përgjithën, felem me. A kupton, nuk...